Ndërkohë, gjykata kushtetuese është shprehur pronë ndërtimit të digës së Skavicës pas dëgjimit të pretendimeve të Komitetit të Helsingit. Trupa prej 9 antarësh konsideroi si shkelje vetëm mungesën e informacionit për komunitetin që do të preket nga ndërtimi. Për këtë i është kërkuar autoritetit të zhvillimit një takim me banorët, po ashtu në vendim kërkohet që në rezultatet e informimit të merren parasysh edhe ndikimi në mbrojtjen e mjedisit.